politika rezistencës pacifiste të Ibrahim Rugovës bën që Kosova të ishte në qetësi gjatë luftës në Sloveni, në Kroaci dhe Bosnje, gjatë fillimit të viteve 1990, mirë po kjo nuk ishte politik që zgjoati edhe për shumë kohë, me që rreziku po kanosej edhe tek ne. Me krijimin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, si rezultati i acarimit të popullsisë shqiptare ndaj shtypjes së shtetit serb, ndodhi edhe ndryshimi rrënjësor në shtetkrijimin e Kosovës. Policia dhe ushtria serbe po balafaqoj për të parën herë me një ushtri shqiptare, që për qëllim kishin pavarësimin e trojeve tona. Prandaj, data 25-28 shtator të vitit 1998, filluan me një ofensiv të ashpër kundër forcave të ushtrisë lirimtare të Kosovës, në zonën operative të Noredimës. Aso kohë, Jezerci ishte i rrethuar në tri radhë prej forcave armike. Fillimisht sulmet serbe filluan prej granatimeve të ashpra prej vend pozicioneve të ndryshme, si nga bashkimi i Ljumenjeve nga Maja e Buqës, nga Pisha e Shtimës e nga Dula, nga Antena, që gjendej mbi fshatin Jezerc, pastaj nga pozicionet serbe të fshatit Sushic prej livadeve të Burnikut, prej Semajës, nga Usjellsi i Pleshinës dhe nga kazerma ushtarake e Ferizajit. Në këto kushte, i gjithë efektivi ushtarak i zonës operative të Noredimës, në bashkëveprimin me komandën e Kaçanikut, ishte imobilizuar, si asnjëherë më parë në luftën kundër forcave serbe. Ajo kohë nuk bën të harrohet, prandaj për gjeneratat e reja të popullit ton, është bërë një vulë që kujton luftën e guximshme të ushtrisë sonë kundër okupatorit. Parku Memorial i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës është njëri ndër vendet më të rëndësishme në Jezerc të Ferizajit, ku shumë ushtarë dhanë jetën në ato pika ku qëndronin gjatë luftës së fundit në Kosovë. Është një pjesë e një kodre ku tashmë ka shenjë me qëllim të përkujtoj çdo minutë që kishte kaluar në ato pika. Sa i përket projektit, dua të ndaj në dy aspekte. Dua të flas në dy aspekte. Aspektin profesional dhe aspektin emocional. Sa i përket aspektit profesional, natyrisht që për ne si arkitekt ishte jashtëzakonisht kënaqësi, por edhe përgjegjësi që kishim mundësinë nëpërmjet projektit ton të shfaqim para vizitorëve pozicionet se ku kanë luftuar ushtria shtrimtare e Kosovës. Se përket aspektit emocional, unë personalisht kam familjarë cilët kanë luftuar në këto pika dhe sot janë dëshmorë të kombit. Pra për mua ishte përgjegjësi më e lartë dhe më e vështirë që të projektojmë diçka të tillë. Projektet e parqeve memoriale zakonisht trajtojnë pjesë shumë të rëndësishme të historisë popujve. Duke pas parasysh këtë fakt, ne kemi marrë ndihmë nga të gjithë ata që ju kemi kërkuar ndihmë. Domthonë, ja vlen të theksohet organizatat e dalja nga lufta dhe komuna e Ferizajit. Nga organizatat e dalja nga lufta, dua t'i përmendi disa emra, të cilët pa hezitim na kanë ndihmuar që të identifikojmë pozicionet dhe të nxjerrim më të mirën e mundshme nga projekti. Ndërta janë Skënder Kurti, Luanja Hiri, Gazmend Bytyçi, Besim Nua dhe shumë të tjerë që nuk po mundi t'i përmendit të gjithë, po besoj që nuk po hyjnë hak. Natyrisht që të projektosh një park memorial është një përgjegjësi shumë e lartë. Duke pas parasysh faktin që parqet memoriale janë projekte më komplekse dhe dallojnë nga projektet e fushave tjera. Jo vetëm ne si arkitekt të rinj, por çdo arkitekt kur ka në duar një të shfaqë para vizitorëve një pjesë të historisë, është shumë e vështirë.
Në projektin e parë këtë memorial, ne kemi qenë një ekip e cila ishte përbërë nga nën arkitekt. Ndërta, jam unë Rinar Islami, është Egzon Bajrami, Elion Ismaili, Endrit Ali Dema, Muslis Ediu, Festim Haliti, Kujtim Ibrahimi dhe Salmir Mujanovic. Kontribut ka dhënë arkitekti Qazim Hasani. I gjithaj park memorial në gjithsej 6 pika, ka vequrit e veta të ndara në se cilin drejtim. Zdo copë e vendosur këto, ka një domethënje, si që janë istikamet, bunkeret e si që quajnë vet arkitektët Point of View. Materialet e përdorura për këto memorial janë të gjitha nga guri dhe druri. Natyrisht që unifikimi ishte njëra ndër pikat tona, në qëllime tona të pikave në parkut memorial. Edhe pika ne, si gjitha pika tjera, është ndërtuar nga guri natyror dhe ka si material unifikues të gjitha pikave ka të përdorur dhe qelikun e koroduar. Natyrisht, gjitha pikat i kanë karakteristikat e veta. Pasi që jemi të pika ne ka karakteristikë disa struktura të cilat ne i kemi quajtur point of view, të cilat dalin jashtë istikamit, të ngritura nga toka, janë konzol dhe mundësojnë pamjen dhe bukuritë natyrore që i ofron gryka e jezercit. Fillimisht disa informata generale për parkun memorial, i cili gjendet në Jezert dhe përbëhet prej 6 lokacioneve, të cilët në përbërjen e tyre kanë istikam dhe bunker. Elemente këto të cilat janë përdorur gjatë luftës së fundit në Kosovë. Krahas këtyre, ne kemi shtuar edhe elemente të tjera, të cilat besojmë që i kemi shtuar vlerën në projektit të parkut memorial. Ato elemente janë point of view, karaudhat në një format më të modernizuar dhe artistik, si dhe info point, tabelat e informimit. Tani jemi te pika 6, ku mund të shohim edhe një bunker të përfunduar, i cili është model, si do të ndërtohen edhe bunkerët e tjerë në pikat tjera, si karakteristike të gjitha pikave. Pra, të gjitha pikat kanë pasur bunkerët dhe istikamet. Karakteristike pikës 6 është pjesa e hyrjes, e cila është ngritur më lartë dhe e bën shumë lehtë të identifikueshme dhe të çasme për vizitorët. Në këto kushte, i gjithë efektivi ushtarak i zonës operative të Noredimës, në bashkëveprim me komandën e Kaçanikut, ishte immobilizuar si asnjëherë më parë në luftën kundër forcave serbe. Po kuptohet në luft, momentet trauna ka thjesht çdo herë. Po unë mund ta ceki pra fillimin e ardhjes time këtu në këtë vend, ku ishte korriku i 98-s. Kështu që isha një djalë i ri dhe pa provuj si të shërbimit ushtarak, po ashtu dhe heq më pak që kishim edhe të luftës. Kështu që në momentet kur erdha këtu në Jezerc, për të kyqë në luftën e UÇK-s. Atër po në ditën e njëjtë, dhe po në ditën e parë që arritëm këto në atë grupë që ishëm në ra për herë parë dalim edhe në luftime këtu në këtë pikë. Kjo pra është pika ne këtu, që është në fshatin Jezerc, që është njëra ndër pikat në fillim, të vonë që është pika parë dhe kemi edhe 5 pika tjera, që gjithse janë 6. Këto erdhëm me një pa provoj që kishim, ashtu si djemë të ri, ishin ato vështërsit,
qenë fillim dhe përjetimi i luftës atëherë ishte si nga papërvoja ashtu dhe nga friga që kishim në ato momente, po me kalimin e kohës domthonë u mësum dhe vazhduam luftën deri në fund. Në pikën 2 janë të shumta, unë kisha dorë ta veçoj betejën e Shtaturit, e cila ishte një betejë mjaft e përgjithshme, ku forcat serbe ishin në numër të madh, ndërsa forcat e UÇK-s, të cilat ishin sistemuar në 6 pika këtu në brendësitë e fshatit të Jezerës, ishin në numër minimal, por të cilët treguan një heroizëm dhe qëndrueshmëri të paportë, të cilët asnjëherë nuk arritën forcat serbe të deportonin në hyrjet të fshatit të Jezerës. Sa i përket veçorive lidhur me këtë datë, kisha dashur ti ndoj me opinionin edhe me juve disa momente të trishta të asaj kohës, por që në krahas trishtimit ishin edhe pjesa e krenarisë. Dua ta potencoj humbin e komandantit të pikës 2, më konkretisht Sejdiun Labinutin, i cili së bashku me disa ushtarë të tjerë ditën e betejës me 27 shtator 1998 ran për të mos vdekur kurrë. Fillimisht, porsa ndërmorëm një aksion, të cilin u informuam nga pika 4, më saktësisht nga komandanti Enver Ramushulli, i cili prezentoi se në territorin tonë po futen forcat serbe, atëherë ndërmorëm hapa konkret për t'i penguar zhvillimin e forcave serbe. Betejë sipër i pari që qëllohet për vdekje dhe bie në altarin e lirisë ishte dëshmori Bashkim Vishi, i cili u qëllua nga forcat serbe, por që të cilin sot e kujtojmë me krenari. Gjithashtu, rast i po të njëjtën ditë, me disa minuta me vonesë, e plagosët rëndë dhe Islam Hasa, i cili i hum gjymtyrët gishtrinët e durës e djatë, gjithashtu edhe në durën e majtë plagosët rëndë, por që po të njëjtën ditë vritet edhe Sejdi Sejdiu, komandanti, i cili në përpjekje për t'i ruajtur trupin e plagosët të Islam Hasës dhe trupin e vdekur të Bashkim Vishit, bie heroikisht për mos të vdekur kur. Realisht ishte një moment i jashtëzakonisht i trisht, por që sot i kujtojmë me krenari. Këtu kemi qëndru parafor 2 muaj, si pikë, para, në kemi të folë për ofenzivën e parë, të deri në 28 shtator, kur ka qenë edhe pika e fundit, kemi pas histori të ndryshme, kemi pas histori edhe shakoje, po edhe histori të trimrije, ka pas, kemi pas këtu, kur kemi shtë një, pja u thëmë një histori kështu, kemi shtije, nga këtu se këtu ka qenë edhe bunkeri, ku kemi nejtë na, po ka qenë edhe sërbet i kemi pas në pikën për balla, ke? Ku një bashkëftar joni ka shti vetëm rastisht, po gjuaj, ndërsa dhe unë kanë ndezë një vetur të tyre. Ka qenë një moment pak që po gjuajmë, pak larg pozicioni, por ka pas fatin ose ka qenë një sëri pak trimrije dhe ja. Kështu, me 27 dhe 28 shtator, forcat serbe me këmsëri dhe teknik luftarake sulmuan nga drejtimi Noredimës, pikë 1 dhe pikë 2, nga drejtimi Dremjakut dhe Molopolcit. Forcat e këmsërisë sulmuan drejt pikës 3, nga drejtimi Budakovës dhe antenës mbi Jezerc. Me këmsëri dhe teknik të rënd luftarake u sulmua edhe pika 6. Në këto luftime të ashpra në mes forcave të ushtrisë lirimtare dhe atyre serbe. Në këtë pikë këtu kemi qenë ne bashkëftëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, më kryë edhe bashkë edhe unë bashkë me ta. Para 25 vite kemi qëndru. Momenti më i rëndë ka qenë në atë kohë, ne kemi humbë 2 bashkëftëtarë këtu. Në këtë pikë, po përndryshon njerën për tëmëve kam posa djallë të Agjës, Kemal Etemi, si dhe komandantin e pikës që kemi posë Bajram Sulejmani. Ai ka qenë ndër momentet më të vështirat e jetës time, kur edhe jam do nga kushëriri, nga djali miqës, nga gjaku im, por edhe nga bashkëftëtarët tjerë, por edhe bashkëftëtarët tjerë që kanë vdekur këtu që janë dëshmuar të ushtrisë lirimtare të Kosovës tash. Do më thonë, na kujtohen ato ditë që ishim këtu. Kemi pas momente të vështira, po kemi pas edhe momente të mira, të lumtura, do më thonë, edhe që kemi pasën me shoqërinë që kemi qenë këtu, do më thonë, me pjesëtarët e UÇK-s që ishin
duke fillu nga komandanti kësaj pike, që ishte Bajram Sulejmani, zavendësi i tij, Kemal Latemi, dhe shok tjerë që ishim këto, kishim momente të ndryshme, donë përkujtimet, janë, si të ishim në atë kohë, shpesh herë në kujtohen, si të, kur të vim në vendin e ngjarjes, domthonë, na sjell kujtimet, po të njëjtës kohë, vetëm që mungojnë ata shumë. Shumica janë të mira, domthonë për atë kohë që ishte lufta. Domthonë aty nuk kishim, e kishim vetëm një armik. Domthonë përbashkët që i kishim dalë përballë dhe luftonim. Kurse me shoqëri kishim momente vetëm të mira dhe të lumtura. Në një gjendje të tillë, shtabi i zonës operative të Noredimës, komanda për Ferizajin dhe Kaçanikun vendosi të vënë në zbatim planin e tërheqjes taktike, i cili parashihet që të gjithë ushtarët nga pikat e mbrojtjes të tërhiqeshin, duke marrë me vete edhe popullatën civile, me të cilin do të deportonin në drejtimin e barakave të rojeve të pyllit që gjendeshin në thellësi të fshatit. Prej aty duhet të lëviznin në drejtim të maleve të Sharanikut. 28 shtatori i vitit 1990 18 ishte dita e zhvillimit të një betaje të përgjakshme, e njohur si Betaja e Jezercës. Është ndjenjë një humbje të madhe për ata shok, doon që kishim në ato momente të luftës këtu. Duke kujtu dhe komandantin e pikës që ka rënë dëshmorë, unë zbashku me zëvendësin e ti, Bajram Sulejmani, komandanti, dhe Kemal Latemi, që ishte zëvendës komandanti ti në atë pikë, ranë dëshmorë në ofenzivën e shtatorit të 98-ës. Këtu se kjo është vetëm një pozicion i pikës në, kurse kemi edhe tri pozicione tjera të po kësaj pike, që është njëri manalt atje, dhe në atë vend kanë rënë dy dëshmorë duke shkuar në përforcim në pikën 2, që kishte luftime më të ashpra në atë pjesë, dhe kanë rënë dëshmorë të dy po të njëjtin vend. Në fakt është mjaft e dhëmshme, ne në vazhdimësi i vizitojmë të gjitha pikat, në fshatin e Jezercës kemi ashtu 6 pika, por që vërtet emocionet janë çdo herë ku i takojmë trashëgimtarët e tyre ose familjarët e tyre, vërtet ata na presin me krahau për sikur të ishin bitë të tyre, emocionet janë në vazhdimësi, por edhe ne po mundohemi që në vazhdimësi të jemi pranë aty në familjeve që kanë humbur djemt, baballarët, prindit e tyre dhe t'i japim kuraja që jeta duhet të vazhdojë. Emocionet padyshim që janë, çdo herë na kujton dhe na kthen në perspektivë për t'i kujtuar në përgjithësi e dëshmuarët të cilët humbën jetën dhe nuk janë në mesin të tyre. Është shumë prekse sot që për shumë bashkëtorë tonë nuk jetojnë, por është ndjenjë krenarie. Është ndjenjë e përzihet, për shkak është ndjenjë krenarie, është ndjenja e lirisë që e gëzojmë, ndjenja e jetës që po e kemi tash, ku ne dim se me gjakun e dëshmuarëve është shënuar liria jo, ka themelet e liri shteti jo, shteti Kosovës, edhe ajo është që na bën njëve mundje krenar dhe i harrojmë ato kujtimet e këqija që i kemi pas. Kështu me këtë rast mund të kujtojmë se nga goditjet e luftëtarëve pse në pikat mbrojtëse 1, 2, 3 dhe 6 u vranë me dhjetra pjesëtar të forcave armike dhe u plagosën shumë të tjerë. Shpresë për shkak se gjatë asoj periudhe vetë termi ushtria shtirimtare e Kosovës për popullin shqiptar e në veçanti për rinin të cilët jeta e tyre ishte bërë pa durushme, shpresa e vetme ishte ushtria shtirimtare e Kosovës. Asnjëherë nuk duhet të menduhet ndryshe për shkak se i vetmja shpresë për shtirimin e Kosovës, për pjeket shekullore po finalizuheshin me ushtrinë shtirimtare të Kosovës që sot të frymumin. Çdo njeri që e ndjen veten shqiptar dhe ka gjak të pasur shqiptar,
duhet të jetë krenar me ushtrinë shtirimtare të Kosovës. Jo pse unë dua ta them këtë, po vërtet më meritoret për shtirimin e Kosovës janë vetë ushtarët e lirisë, të cilët u përballën me forcat serbe, por që gjetëm aleat ndërkombëtar për të na ndihmuar në shtirimin e përgjithshëm të Kosovës. Për mua UÇK-ja është vetë jeta. Ajo jeta që kam pas në atë kohë, por edhe tërë tër jetën, së bashkohen me fëmijët e mi, me familjen time, është ajo UÇK-ja që na jep shtesë të jetojmë dhe të punojmë për këtë Kosovë. Secila pikë e gjakut në trupin tim është rrjedh UÇK nga pjesa e luftës, është gjaku i dëshmorëve që na mban gjallë, por edhe gjaku jonë të na shtynë që të kontribuojmë sa më shumë për këtë shtetin tonë. Efektivi ushtarak i zonës që mbroi nga ushtria qlirimtare e Kosovës ishte i përbër prej 400 ushtarësh, pajisur me armatime të leta dhe po zhvilloi kundër një ushtrie me mira forca militare e paramilitare, të armatosura deri në dhëmb. Trinë tonë duhet të kuptojnë luftën e ushtrisë shtetërore të Kosovës, duhet të lexojnë historinë mirë, jo vetëm të lexojnë tash, po të lexojnë nga 98, 99, ka shumë histori që janë shkruar, të kujtojnë dëshmorët, sot ne edhe veç përkujtuam një dëshmorë sot, më herët, që ka ra në epopejën në vitin 99, të kujtojnë ata dhe të punojnë për këtë shtetë. Nuk ka qenë e lejë të arrijet liria që ne sot jemi duke këzuar. Ka pas shumë sakrifis nga gjeneratat para prake, nga gjeneratat të tëra, nga pre ofrë 100 vjetë histori, por ka qenë që UÇK-ja e institucion që ka arrijet liri, edhe gjithë të rritë duhet të kujtojnë atë liri, atë sakrifis që bo dhe sot të punojnë për të mirë në Kosovës. Në fakt, mesazhi është frymëzues, çdo lirë që ka mundësi dhe që është i aftë për të shërbyer në institucionet e sigurisë, i bëj apel që të aplikojnë. Vërtet është krenari të shërbesh vendet, ashtu sikur të ri që ishmi ne. Unë kur jam inkuadru në luftë kam qenë një i ri, një student i pa përvojë, por që arrita ta marr përvojën shumë shpejt dhe të jam në boll të zhvillimeve historike për vendin. Andaj çdo të riu i sugjeroj dhe i rekomandoj që mos të ikin prej Kosovës, të qëndrojnë këtu dhe të kontribuojnë. Qëndrimi i tyre brenda Kosovës e fuqizon shtetin dhe në arenën ndërkombëtare do të jemi sigurisht më parimtar. Kështu që çdo të riu i sugjeroj dhe i rekomandoj të qëndrojnë pavarësisht sfidave të cilët në vendin tonë janë të shumta. Unë po besoj që vetë qëndrimi në Kosovë i bën më mallështor edhe vendin, por edhe individet të cilët vendosin të qëndrojnë në Kosovë dhe të shërbejnë për Republikën e Kosovës. Për mua është ndjenjë mirë. Është ndjenjë mirë, më kujton kohën time të rinisë, kur ishte ai vullneti për t'i dalë zota dhejot. Më duket që është e njëjta edhe te rinia e sotit që vazhdon ajo ndjenjë dhe ai vullnet për t'u kyçur në ushtrinë e Kosovës, do, në forcat e sigurisë të Kosovës. Është një gjë e mirë dhe unë inkurajoj ata që vazhdojnë dhe të punojnë për vendin e tyre se ja vlen. Ja vlen për vendin e vetë, se cili njeri që është, në unë duhet të veproj dhe të punoj për vendin e tyre. Në këtë betej të ashpër, në pikën e 5 mbrojtëse, bie heroikisht në fushën e nderit ushtarak të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Lulzim Guta, teksa bashkëluftarët e ti, Arsim Zeqiri dhe Salib Balio, bie në pikën e 6, Gursel Sulejmani në pikën e 3, Sejdi Sejdio, Bashkim Vishi dhe Nazim Terzio në pikën e 2, Bajram Sulejmani dhe Kemal Hetemi në pikën e parë, ndërsa plagosën Daud Ilazi dhe Islam Hasaj. Kjo është vetëm një copë historie popullit ton, e përjetuar para 25 vitesh luftë të egër për qëllimin e vetëm, lirinë dhe të drejtat e fjalës në tokën tonë.